Ndërkohë, Keti sot ka qenë i pranishëm për herë të dytë në ambientet e SPAK edhe deputeti i rithemelimit Flamur Noka. Cila ka qenë arsye? Të paktën zoti Noka pretendoi që do më shihnin shpesh në dyert e SPAK-ut, ata kanë bërë shumë kallëzime. Ditën e të paktën rreth 3 ditë më parë u thirr për dy kallëzime që kishte bërë për bashkinë e Roskovecit dhe për aplikacionin, ndërkohë që ditën e sotme është thirrur për 3 kallëzime që sipas tij ka bërë për bashkinë e Vaudejës, për të Kamzës dhe për bashkinë e Fushkrujës ose të Krujës, siç u theksoa. Gjithsesi ai ka pretenduar që ka patur ka bërë denoncime që janë dhënë fonde para zgjedhjeve në lidhje me këto në këto bashki dhe këtë elitë edhe me fitoren që është bërë në këto bashki. Gjithsesi zoti Noka pretendoi që të gjitha kallëzimet sipas tij janë regjistruar, por nga ajo informacion që kemi, të gjitha kallëzimet që janë bërë për zgjedhjet janë në fazën e verifikimit. Mirë, faleminderit Keti Banushi për të gjitha këto detaje dhe informacione që na përcolle. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi më njëherë pas pak, qëndroni me ne, do të kemi të tjera lidhje të drejtë për drejta me kolegët tanë në teren për të përcjellë të gjitha zhvillimet e ditës së sotme.